Antarja me re partisë Nisë në Socialdemokratë, Gjevair Izmaku, shtiftuar sonte në Infonata. Mirë mbrëma dhe mirë se vjen zonja Izmaku. Mirë mbrëma, falim dhe për ftesën, kushtrëm. Ishim mësuar t'ju themi nga Partia Demokratike e Kosovës, por ja që rrethona ndryshuan zonja Izmaku. Pse kaluat tek Nisma? E fillove me një pyetje interesante që ku mendu që është konsumuar në për media, po jo. Pa pritesë edhe ty ta sqaroj edhe të gjithë teleshikuesve të Venishit. E kemi dëgju shpesherë një shpreje kushtrim që thot mjafton për pjesëmarja, më nësi është pjesëmarja. Por mua asë të njëherë një të timë nuk ka qenë më nësi vetëm pjesëmarja. Pra nëse nuk e kam një rol aktiv, ku thjesht mundem potencialin tim me shfaqe dhe me përvojen që e kam të gjatë, mbi 20 vjeqare në pozicionit të ndryshme dhe në politikë bërje, atëherë nuk kam pse qëndroj, do më thonë, është një hapsirë ngushtë dhe nuk kam mjaftu vesh pjesëmarrja. Do të flasim këtë çështje në fund bisedës, okay, por me qëllim e nisa kështu zonja Izmaku, duat të flasim pikrisht për dështimin për shpërndarjen e kuvendit të Kosovës që i hapte rrugë shkuarjes në zgjedhje të reja. Pse mendoni që dështoi kjo Nisma dhe cili është qëndrimi i juaj si Nismës Socialdemokrate së Bashku me AK-n që jeni në koalicion? Po, jo vetëm me AK-n, mirë po është një front i përbashkët opozitar që ka dhe subjekte të tjera, pra është forumi intelektual që ka një numër mbi 300 persona intelektual të cilët janë të kyçur brenda koalicionit, pastaj është edhe Demokracia Konservatore dhe disa subjekte të tjera që pritet me qenë bashkë, pra është një front i madh. Qëndrimi është dhënë zyrtar se për çfarë arsye, thjesht ka qenë e papërgatitur edhe mendoj që ka pas një rol të devijuar të liderit opozitar. Pra në momentin kur është pritur që opozita me pas një përbashkim, pra opozita ka pritur që leadershipi opozitar, që ka qenë Partia Demokratike e Kosovës, me marrë një rol tjetër, atëherë këto janë ndrur rrugë, pra është vënë në agjendë të thjesht ose gabimisht ose ka qenë një strategji e cila ende nuk dihet, mirë po është vënë në pozicionin ku realisht u ndrua edhe komplet diskursi publik në momentumin kur Kosova e humbi një shans që të ketë një fuqizim të subjektivitetit ndërkombëtar. E dinar krejtë rolin, pra që e kemi pas në momentin kur e humbëm shansën të jemi antarë të Këshillit të Evropës. Atëherë brenda orëve është ndryshu komplet ky diskurs dhe ka dalë në pyetje vetëm narrativa rreth darkës së gabuar, pra darkës të cilën u bajt në mes dy subjekte politike. Na e dim që procesi zgjedhor është kategori kushtetuese. Pra nuk mjafton me qenë as edhe gjitha subjektet opozitare po të ishin në darkë, do duhet të ishin edhe subjekte tjera të cilat përfaqësojnë edhe komplet komunitetin që është jo shumicë në Kosovë. Pra s'ka qenë rendi hiç të përgatitja ose s'ka qenë hiç serioze mënyra se si është fillu ajo nismë për shpërbërjen e kuvendit. Edhe realisht nuk ka qenë as pak as prioritet, sepse nuk ka pas të bëjmë me problematike në legislativit. Realisht, edhe pse kanë mungu shumë ligjën në këtë agendë legislative, kuvendi me gjithate ka pas një rol ko gjatë mirë, sa i përket diplomacisë publike që u bo në rastin e pranimit edhe të fazës të partë të kalimit të Kosovës pra në asamblejnë parlamentare edhe tash së fundi me pranimi si vendi asocum pra në asamblejnë parlamentare të NATO-s. Pra parlamenti ka qenë funksional me këto dështime. Problemi ka qenë të qeveria. E konsideroni të gabuar shkuarjen e zotin Kurti? Edhe agenda e cila është vendos ka qenë e gabume sepse komplet synimi dhe komplet vrejtje të cilat vinë nga shoqëria civile, nga qytetarët, nga subjektet politike të tjera, opozitare, edhe nga shumica e medjave në Kosovë kanë të bëjnë me një keqeverisje, pra s'ka të bëjnë me kuvendin. Kuvendi ka qenë në një rrugë të vetën, të mirë të keqemi, po të i kry punë të veta, për qëfar arsye është dosh me u shpërbë kuvendi. Në momenti kur të e shpërbën kuvendin, pra, ndryshon edhe konteksti i diskursit zgjedhor, cila kështë qenë ajo oferta zgjedhore me të cilën partit opozitare kishin me pasqyru pra një realitet që është realisht i hidhur momentalisht. Me njerë, pasi dështoj kjo nismë për shpërndarin në kuvendit Kosovës, vetëvendosje doli me qëndrim të fort se pikresht LDK dhe AK përshirë dhe nismën në koalicën dhe subjektet tjera, po i friksoni zgjedhjeve, se për ndryshe një kanë gatshëm që të shkojnë zgjedhje. Nuk e di a ka pasë seriozisht vetëvendosja pra u pasë, sepse na e kemi di që e ka një numër të konsiderum të votave dhe nëse ti ke dosh me ftu vetëm njërin nga subjektet politike që janë në opozitë, atëherë ke llogaritë se sa vota i ki, pra nuk është llogaritë në votat të cilat nuk kanë qenë të njoftum, as të ftum që të marrin pjesë.
është përjashtu komplet. Ftesa ka qenë për gjithë. Edhe për LDK-n, edhe për. Po jo llogaritja në votat e tyre sepse ftesa ka qenë, por përgjigjja ka qenë negative. Pra, përgjigjja nuk ka qenë, edhe s'mund të shme llogaritë në diçka kur ti nuk je partner brenda asaj tavoline. Pra, ftesa realisht edhe përgatitja për Adoar ka qenë vetëm ndaj një subjekti politik. Çka ka? Zhgënimi ka qenë i madh sepse opozita ka qenë në një rrugëtim të përbashkët, si një front i madh i cili kishte dalë të keqes për ballë. Sa i keq çeverisje që në momentet e fundit e kemi pa, pra edhe sot na i kemi pa se realisht çka është dridh edhe një kategori tjetër e cila është shumë e rëndësishme, që është komunikimi ndër institucional, që sot ka dështuar Kosovë. Na i pam tash edhe mosmarrveshjet e mëdha në mes presidentes edhe qeverisë. Edhe thjesht komplet diskursi publik i orientuar në këtë qeverisjen është devijuar me darkën e cila i mori komplet ato diskutimet në publik dhe e tërhoqë vëmendjen prej dështimit të madh që e patëm nga antarësimi në Këshillin e Evropës, që kemi qenë shumë afër, edhe që është kogja vështirë me ardhë deri në atë momentum edhe njëherë prej fillimit. Dështimi kësaj nisme bën që zoti Kurti të theqë me qeverinë deri në fund të mandatit, zonja Izbaku. Po, nuk e dim deri në fund të mandatit, mi po realisht na jena në një vit zgjedhor, po s'ka të bëj, ju e dini kushtrim se e keni përcjellë ngjarjet në kuvend, na e dim që kuvendi aktiv do të jetë vetëm edhe 2 javë, pra pastaj janë pushimet, të cilat deri në sesionin vjeshtor. Po, fillon mirë, po fillon në javën e 3 të shtatorit. Pra nuk ka mundësi me pas një funksion, sepse edhe qeveria nëse ka të bëjë me legislativin, duhet me funksionu në bazë të kësaj agjende. Pra do të shtyhet 2 muaj ose 3 muaj nuk është fort e rëndësishme ajo, sepse tek e fundit është mandat kushtetues. Edhe me mandat kushtetues është mirë që të bëhen edhe matjet për herë të parë ndoshta në Kosovë, me pas se gjithë ato premtime, të cilat kanë qenë masovike, do të thonë që sti kap truri thjesht truri i njerit, atëherë ta shohim se deri ku po shkon arritjet edhe ku çka do të diskutojmë pastaj, cilat janë sepse deri sot nuk kena diçka konkrete. Na i kemi pa që mungojnë projektet kapitale. Kena pa që ka afera korruptive shumë masovike, pra gjysma e qeverisë janë me akt akuza dhe gjysma e qeverisë në vend se të shkojnë punë mëngjes ata duhet më drejtuar në trupat gjykuese, të cilat i presin në prokurori. A kishte përpjekje të orëve të fundit, manovrive të fundit për të marrur vesh me subjektet tjera opozitare, me PDK-n dhe me LDK-n për të ecur tutje me nismën për shpëndarjen e kuvendit apo jo? Gjithë ato ditë, do më thonë, ne kemi pasë mbledhje, sinqerisht, me liderin Limaj, do më thonë, në stop kemi qenë përditësuar me informacionet, edhe qëndrimi ka qenë unik, i krejt frontit opozitar, pra është një front i madh i bashkum, i cili pritet shumë shpejt me dalë dhe me një program zgjedhor, sepse kur unë sot derdha këtu, domethënë vetë sapo e përfundoi mbledhje gjatë ku kemi filluar me një program shumë të mirë zgjedhor, kanë qenë të përditshëm me informacionet, mirë po nuk ka qenë e befasishme, sepse thjesht edhe kjo dark e cila ka qenë shumë e ngushtme sa i përket një teme e cila është shumë e madhe, ka ndodhur në një momentum ku s'ka qenë as pak prioritet. Pra, prioritetet ka pas tjera, Kosova, se sa që të ketë një përgatitje edhe ato jashtë objekteve institucionale, procesi zgjedhor, veçanërisht që ka të bëjë me zgjedhjet parlamentare, sigurisht që nuk i ka rënë hije mirë që të bëhet në një vend, do më thonë, në një lokal privat. Që zakonisht vendvendosja i ka drejtuar shigjetat në të tilla evente kur ka pas organizime në të kalumen. E në këtë rast e kemi pa që ndodhë diçka, po, ka qenë edhe për mua e befasishme, pra, në regull është legjitime për një lider të një subjekti politik, mirë po, sa është e moralshme tash e dina. Kur është prit prej liderit opozitar që të ketë një iniciativë për përbashkim të subjekteve opozitare, kur diskursit gjithë këto 3 vite ka shku në drejtim se ka një keq qeverisje dhe nevojitet në pas një unifikim, na kena po diçka tjetër. Pra e pam që... A mendoni, a vlerësoni se e vendosje e shfrytëzoi Partinë Demokratike të Kosovës me këtë rast duke i votuar edhe marrveshjet ndërkombëtare e më pas që solli dështimin për shpëndarjen e kuvendit. Asnjë konsideroj që është relevante një përgjigje nëse e përdori se jo, mirë, po kjo strategji sinqerisht i ka funksionu. Kryeministit aktual i ka funksionu sepse spaku bile për 3-4 ditë u zhvendos prej kritikave që i kemi pas shumë të mëdha në aspekt të dështimit. A thoni që PDK ka rënë në Gratskën e zotit Kurti? Nuk jam unë për me diskutuar pozicionin, besoj që ata vetë janë të thonë. Edhe nuk është e pamundur mi pa komentet. Unë e kom pa që ka një paknasi shumë të madhe, pra prej mënyrës sepse sigurisht e antarësia edhe në gjitha subjekte politike njoftohet e fundit për gjitha nisma që i marrë në leadershipi, mirë po unë e besoj që janë befasua dhe branda antarët e kryesisë sepse i kom pa me komente të njëri tjetëri kur unë i kam shumë prej tyre, i kam meqë
domethënë që e di që nuk ka qenë shumë e prishme. Si çoku shtrem, ne jetojmë në Kosovë dhe e kena pas një thjesht ka ndodhur një diskurs shumë i ashpër, ka qenë një narrativ shumë i ashpër ndër gjithë këto vite në mes të vetëvendosjes edhe subjektit që i pari është dorëzuar në tavolinën e ofertës qeveritare sa i përket ofertës prapë shkuarjes në zgjedhjet. Nuk e di gjithë këtë nguti. Ju ai tani zgjedhjet. Po, absolutisht, sa më shpejt që është e mundur, mirë po në kontekstin zgjedhor për cilin duhet me gjithë. Ju bjarë dërheqen, si koalicion. Edhe me njëherë do të fillojmë. Ka thonë si jap dërheqes, arsye për dënë dërheqen. Nisma socialdemokratës sot veç ka fillu me program zgjedhor me cilin do të bashkohemi bashkë frontit opozitarë dhe kemi prezentu disa nisma shumë të mira të cilat do të jenë oferta në zgjedhje që besojmë që do të jenë shumë shpejt, edhe besojmë edhe po punojmë që të jenë në kontekstin zgjedhor për cilin edhe duhet me hy me zhvillu komplet fushatën zgjedhore në dështimet e mëdha të cilat kanë ndodhur gjatë këtij mandati. E quajtë dark të gabuar me zotit Kurti dhe zotit Krasniqi, por a mendoni se kishte një lloj afrimi mes këtyre dy subjekteve politike për të pasur më pas edhe një koalicion pas zgjedhjeve apo jo? Po besoj që këto pyetje ndoshta kemi drejtu. Mirë po, juaj zonja Izmaku. Unë më shumë e mendoj se për këtë ju kam ftuar që të marr mendimin e juaj. Do të përgjigjem çka e mendoj. Unë mendoj që ka pas një ngutitje të hatashme të qeverisë të zotit Kurti për me ardhur te një proces zgjedhor i cili e konsideroj që ndoshta në ditëve të vazhdimta ta kuptojmë se çka ka qenë ajo urgjencë aq e madhe, edhe një përgjigje po aq të befasishme të liderit opozitar, por që unë e besoj që ka qenë totalisht edhe të papërgatitur, sepse as që kanë llogaritë që për me hartë një proces i tillë, domethënë kanë shkelë edhe disa kondita të cilat janë tradicionale që është një kulturë politike në Kosovë që fillimisht presidentja, edhe kulturë politike edhe është obligim kushtetues i fton të gjitha subjektet politike. Pra nuk është Rol thonë e kryu zoti Kurti. Me një subjekt, domethënë thjesht e morën rolin ose e morën të drejtën e subjekteve të cilën nuk ju takon. Pra, e kanë përfaqësuar komplet subjekte tjera politike në një darkë, e cila ka përfunduar po ashtu e dështuar siç është nisur. Pra, s'ka pas një rezultat. Procesi zgjedhor është i nevojshëm në Kosovë, të ndodhë sa më shpejt, mirë po, me qenë si kemi ardhë në vitin zgjedhor që edhe ashtu tash vesh fillon, domethënë, numrimi i zgjedhjeve por jo ka shpejt. Kështu i bie. Është shumë normale, nëse subjekte politike kanë konsideruar që duhet me hinë në një kontekst tjetër zgjedhor që i përket dështimeve të qeverisë aktuale, atëherë për çfarë arsye duhet me amnistu, domethënë me shkuna, me shfaqsu prej gabimeve dhe prej dështimeve komplet qeverinë, edhe me adresu gabimin ose topat me i drejtu shigjeta tek kuvendi kur e pam që krejt e fundit, diplomacia parlamentare u mundu s'paku me bo diçka. Na e kena pa një farë loj unifikimi edhe nga deputet të opozitës. Ka pas unifikim sa i përket lobimit pra për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, deri ku kanë arrit fuqin ku e kanë pas, edhe deputet të opozitës. Por, si asë njerë me parë, gjatë kësaj legislaturët të kuvendit, opozita ka qenë e përqarë pikrisht sa i përket mundësis që vendit shkoj në zgjedhje. Pse këj mos koordinim, zonja Izmak? Mes subjekteve opozitare. Unë nuk e kam pa që ka qenë e përqame deri në këtë moment. Pra, deri në momentin e procesit zgjedhor, po shihet për çka. Thjesht nëse ata kanë pas një marrëveshje ose ka qenë një strategji zgjedhore për një bashkëpunim të mbetutjeshëm pas zgjedhor, duket që ka dalë sheshit ose thjesht nuk kanë qenë as të përgatitur me bo paraprakesh, sepse nuk është prit mirë nga ndasia dy palëve. Pra, qëllimi opozitar ka qenë përfundimi sa më shpejt i këtij mandati qeverisës i cili e ka dëmtuar Kosovën në shumë sfera, si në ekonomike, në aspektin strategjik, kombëtar, internacional, në marrëveshje ndërkombëtare, në humbje të besimit të komunitetit ndërkombëtar, pra të partnerëve të cilët e kanë ndihmuar çlirimin, pavarësimin, shtetësinë tonë, na kemi pasur që kena humbë në farë forme, ka humbë ai komunikimi që ka qenë një kulturë politike e gjitha mandateve qeverisë në Kosovë, nuk është më. Pra, kogja punë duhet më ofruar edhe një herë edhe me besu komunitetin ndërkombëtar që leadershipin Kosovë e konsideron e ka të qenësishme bashkëpunimin, sepse na nuk e kemi bua vetë lirin, as pavarësin, as shtetësin, pra dje që e kemi bua me ndimin e aliatëve, por sigurisht që falë këtyne njerëzve që sot u bashkun, pra fronti i fuqishëm opozitar që janë liderët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, fatkesisht ata që janë atje në Hagë, edhe këta fatbarsisht që sot janë këto, pra që me gjithate kanë gjithë gjuën e përbashkët. Po është sot këj koalicioni juaj përbashkët opozitarë? Çfarë i thon matjet zonja Izma? Fronti opozitar, do të thon, është në një bashkëpunim shumë të mirë. Thjesht e bën punën e vet tamam në mënyrë se ç'është duhet me pas subjekte politike. Janë tu harmonizuar programet politike me të cilat do të prezantohet në zgjedhjet e shpejta parlamentare. Fronti
opozitor i përbashkët ka qëllimin kryesor me përfundu sa ma shpejt këtë kulturë qeveritare shumë të keqe, pra ma shumë se sa këtë qeveri, një mentalitet qeverisë si cili nuk ka ndodhur asnjëherë në Kosovë. Pra është një dëshpërim shumë i madh, për një pritje shumë të madhe. Ne kemi pa që dhe është hera po. Po opozit, po ja mundson Zotit Kurti që ta çojë mandatin deri në fund, ndonse kishte gatishmëri për shkuarën e zgjedhjeve dhe nga vetvendosja. Gatishmëri ka pas gjithë, por mënyra se si e kanë zgjedhur më çon ka qenë shumë e gabuar. Mënyra është zgjedh ajo që ta amnistohet komplet këtë qeverisja e Kurtit. Pra edhe të shkohet me një agjend tjetër në zgjedhje ku bëhet shpërbërja e parlamentit, që realisht nuk ndodh në asnjë vend botës sepse gabimet që i bën qeveria nuk mundet më marr përgjegjësi kuvendi. Pra as deputetët, unë nuk e besoj që kanë qenë të gatshëm. Unë vetë kam qenë deputete, e di se në momentin kur kemi bë të tilla iniciativa edhe shpërbërje nuk ka qenë shumë e lehtë me marr këtë vendim. Pra unë se besoj që kanë qenë as votat e vetvendosja, mirë po ka qenë një strategji shkurt e shqip me tërheq vëmendjen prej një dështimi të madh që ka qenë mungesa e koordinimit mes aliatëve ton për çështjen e Këshillit të Evropës, edhe na pa me ato letrat që u bëm skandal. Pikërisht po, pikërisht për këtë dështim të Kosovës në Këshill të Evropës do të flasim tani zonja Izmaku, që më pas u dërgua edhe një letër nga ana e ministres Gërvalla në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës që vurin e pa përplasje, mos koordinim mes presidentes Osmani, kryeministit, kryeparlamentarit dhe ministres jashtme. Pse mendonin se ndodhi një gjë e tillë? Fillimisht desha me theksu kushtrim çështja e bashkëpunimit ndër institucional, pra edhe në mes qeverisë, edhe në mes të presidencës, nuk është një çështje dëshira, nuk është kriter opsional, është obligim kushtetues. Ju i keni pa shpeshherë kur i kemi ftesat nga kryeministri për shembull që ju adresohen kryetarëve të komunave dhe ka kryetar të komunave që e shohin me krenari mos pjesëmarrin, pra ja refuzova unë ftesën kryeministrit. Nuk ka të bëj as pak tash me raporte individuale, mirë po këtu ka pas me të vërtetë shkelje kushtetuese, sepse ka pas shkelje edhe mos respektim të një neni i cili thot, të gjitha institucionet sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me interesa nacionale, ato e kanë obligim kushtetues bashkëpunimin, edhe koordinimin, edhe informimin. Na e pam që këtu kanë mungut të gjitha. Nuk është praktikë e re, zonja Izmaku, se jo. Në kaluarën ish presidentet kanë pasur për plasje të vazhdushme me ish kryeministrat. Ish presidentet me ish kryeministrat. Po. Unë nuk e di asnjë rast kur është dëmtu pozicioni i Kosovës në si subjektivitet ndërkombëtar sa i përket mosmarrëveshjeve të tilla. Nuk ka ndodhur mos më informu një president me një letër e cila i takon komplet spektrit politik. Pra na e dim se një letër ndryshe ka shkuar në e përfaqësuar për i tre liderëve që ka qenë letra e zotimit, edhe mas kësaj vjen një letër tjetër e cila i hedh poshtë komplet marrëveshjet ndërkombëtare të arritura ku sigurisht që është premtuar që nuk do të tërhiqet nga pakoja komplet marrëveshja për draftin e statutit. Edhe këtu i ka zhvendos edhe interesat e Kosovës, ka të bëjë më se çfarë marrëdhënie kanë sa i përket Donikës, Vjosës edhe Albinit në aspektin privat, mirë po në aspektin e përfaqësimit institucional ka qenë kogja e rëndë. Pra është një shkelje sepse nuk guxon presidentja mos më luftu edhe presidentja duhet më luftu për të tilla raste kur ajo udhëheq politikat e jashtme. Nëse është presidentja në këtë format atëherë bie pozicioni i ministres. Mirë po këtu po shihet që ka pas diçka më herët. Po dhe cili është vlerësimi juaj? Pra pse u injorua, pse u shmang presidentja Vjosa Osmani me këtë letër që ju dërgua Këshillit të Evropës, përkatësisht Asamblesë Parlamentare, ndonëse, ditë më parë, kishte një letër të përbashkët zotimi, pikrisht nga tre krerët e shtetë. Unë e përdu me besu në ato që e dëqova sot dhe thashë që ma në fund presidenti ja ka pa që duhet me pas një rol tjetër. Do më thonë, në ditët e para ose iniciativa ndoshta të para, kur ajo fillon me pa që diçka s'është në rregull edhe ka nisë kundërshtimet e mëdha ndaj politikave në aspektin ndërkombëtar, që i drejtohet qeverisë, unë mendoj se këtu e ka pa rezistencën. Edhe për shkak që ka filluar një rezistencë nga ana e saj, ndoshta edhe në fund mandatit, po më mirë vonë se sa kur, atëherë edhe është nisë një tërheqje ku është bërë një aleancë tjetër tash në mes kryeministit edhe thjesht ministrit të punëve të jashtme. Konsideroj që ka të bëjë me marrëdhëniet e tyre të ngrira sipas tash informatave të juve si gazetarë, sepse na nuk e dim rënë as më ndodhë. Ju pyesim juve, ju po, nuk ta dini se jeni pjesë po, politike, zonja. Unë e konsideroj që kjo është, do më thonë, presidentja e ka hetu që është një hendek jashtëzakonisht i madhë, edhe thjesht mendoj që e ka kundështu një farforme, para se me ndodhë kjo, ka njësë kundështimet në këtë aspektin e refuzimit të çdo propozimi që vjen nga komunitetin ndërkombëtar. Veçanërisht nga pjesa e aleancës amerikane që na e kemi tepër të nësishme, të nësishme si shtet, një bashkëpunim të tillë. Edhe në këtë moment atëherë besoj që këtu është edhe ajo fymja e madhe, sepse dihet që prej fillimit, domethënë, kjo qeveri nuk ka pas një lloj afiniteti bashkëpunues me
Spoku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e na po, pra se kemi po një vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e na po asë një personalitet të rëndësishëm që për këto tri vite ka vizitu qeverinë e Kosovës edhe mos të harrojnë ato skenat kur ne kemi prit lider amerikan të cilet ka një rol endet fuqishëm pra në skenën amerikane politike edhe në botë. Gjithë mandatet qeverisë dhe gjithë ishkriminalistat e kanë pasë atë rol. Nuk e di çka ka ndodhur, domethënë pushia që është një Presidentja Osmani e tha që po mundohen t'ja lënë fajin asaj, pikërisht për çështën e asociacionit zonja Izmaku. Po, mungesa u po që tha që mungesa e komunikimit, domethënë është adresuar se gjithat janë adresuar tek presidenca kur ka telefona në shekullin e ka qenë çesharake dhe arsyetimin. Dulçi çesharake dhe fakti që presidentja kishte qenë në Kosovë, pra kur e kuptuam që realisht me 12-13 ajo kishte qenë këtu kur ka ndodhur kjo letër. Po shqyqa, krejtë në fond është më rëndësi. Kushtrim, unë e konsideroj që sot edhe elita kulturore, elita qytetare, edhe vetë qytetarët e kanë kuptu që thjesht politika nuk është më vesh letra dhe me lezu fjalit bukra, sepse realiteti është që kjo qeveri edhe kjo pushtet vjen për një subjekti politik që e kanë ndërtu kërë gjani fjallor të bukra dhe njerëzit kanë besu në to, sepse ka qëndru gjatë në opozitë. E tash e ka pa që krejt ndryshë është në momenti kur ti merë një autoritet vendimarës, pra është pa sikur ajo thonja popullore që thotë lëshomë gjumë se zvi ma, pra duke që këta e kanë kuptu që nuk është e lehtë me qëndru në qeverisje, për me ikë edhe disa skandaleve që pritet në vazhdimësi me dalë, atëre ju duhet një afat sa ma i shpesë gjëdhur edhe mos të harëm edhe një fakt. Zgjedhët e jashtëzakonshme i kanë 10 ditë fushat. 10 ditë fushat, është koqa e vogël me i përmbledh krejt skandale që ka ndodhur këto qeveri. Pra na vynë një 30 ditë mira si opozitë. Me premtime? Jo premtime. Mas pari me... Mësuar, zonë e izma. Me shpërfaqje të një këtë qeverisje edhe me premtime racionale që mundet mu arritë, sepse sot spaku nuk disa gjana i kemi kryu në të kalumën, pra s'ka me pas nevoj me full, përse cilim shatë se ka nevoj për infrastrukturë, se kena me investu këtu shkolla, qerdhe, etjera, etjera, që qësh i ka bo kje qeveri, na edhim se i premtaj mbi 160 qerdhe, sa qerdhe janë ndërtu sot, cilat rrugë regionale, nacionale janë fillu edhe janë bloku, asë një s'ka shku dhe në fund. Edhe nëse ka me ndollë përfundimi i tyre, na kena mugzu, por s'ka shansa me ndollë përfundimi për 2 muj. Pra, do t'ja apëm mundësin që ta shanë dhe në fund. Për shembull, PDK-ja, Prishtinë, Mitrovica. Unë besoj që të gjitha ato që janë premtuar. Se po vetëm unë i kaloj. Mirë, po mos haro. Në momentin kur kjo ka qenë me një kredi që ka qenë ndërkombëtare, domethënë ka ndodhur shpërbërja e parlamentit, edhe për çat arsye edhe e shpërndarja po. Shpërndarja e parlamentit, pastaj kanë janë ndërprer domethënë negociata që kanë qenë sa i përket kësaj për ndryshje për infrastrukturë, besoj që kena bile leadershipi ku un jam tani, besoj që ka vende për me u krenu. Pra e dina që zoti Lima e ka bënë punë të jashtëzakonshme këtë drejtim. Edhe pikërisht pse unë e kam pa, do më thonë që jetësuhet fjala e dhënë në publik, jetësuhet shumir nga lideri, nëse aj me të vërtet e konsideron që politika ka të bëj me materializimin e saj edhe në të vërtet e ju vesh fjallë, pra unë për ata dhe jam sot atë. Pra besoj plësish që këto ka mundësi me bo. Zoti Limaj se bashku me frontin opozitar, janë duke ndërtu një oferë shumë të mirë zgjedhore që kena me pas mundësi me hap, me shpërfaq para publikut bashkë me juve, mi po njëherë është të rëndësishme thjesht me arrit një ditë e cila do tjetë sa ma e shpejt për aspektin e zgjedhjeve, mi po mos ndodhë shtë të nëzisht, po letë bëhet me ftesën e presidentës edhe do të shkojmë jemi vendi pavarur edhe kena normat ligjore, të respektojla dheri në fund, s'ka nevoj me bërën të nëzisht, asë nuk ka nevoj me ikë prej diskutimeve publike kur duhet mu diskutu thjesht, diçka që ka dështu. Lasim tani pra të që ju pita në fillim, zonja Izmaku, pse këj vendim? Për të aderuar në nismen social-demokrate, ishët e dëshpëruar nga PDK-ja apo qëfar? Po me dojë kategori ku gja e rëndë me qujtë e dëshpëruar, unë e para 3 viteve ko më fru dërheqen, e thashën fillem kushtrem, individ janë të primë për jasaj me bo diçka që a e dojnë njëtë, pra, ose mënyrën se qështë e dëshirojnë ata, unë e thashë që nuk jam asë të njëherë interesu me vesh me qenë pjesë marse, dhe më thë nuk nashtë me ato pjesë marse. Unë e du me dhanë fuqin, me ofru fuqin time dhe përvojën time politike në një vend ku thjesht e ki hapsirën e duhur. Pra, u bënë në 25 vite, kur unë jam aktivisht në politikë, edhe kom pas nevoj me pas hapsirën e cila sot mu ka afru nga Zoti Limaj. Gjatë viteve ndryshojnë kërkesa, ndryshojnë edhe rukëtimet, edhe nevojat e subjekteve politike. Na i kemi po që ka pas ndryshime, më branda ishë subjekti politikë, edhe leadershipi ka mungu. Pra, unë e kam kërku një hapsirë pak ma shumë, besoj që ata e kanë mindu që
ndoshta unë nuk e meritoj atë hapësirë, edhe sigurisht që këtë hapësirë sot e kam, edhe kam e shpërfaqë, do më thonë. Ju ka dhënë hapësira, do të keni rol vendimarës brenda këtij subjekti? E kam hapësirën e duhur edhe besoj që kam e shpërfaqë komplet potencialin tim politik edhe gjithë përvojën që kam ndërtu ndër vite. Kam e bo më të mirën të mundshme, thjesht me qenë, edhe me qenë një shambull se si përvojat që i kemi fitu gjatë viteve në pranë institucioneve qeveritare të ndryshme, me shpërfaqë edhe tani, do më thonë, në momentin kur besoj që do t'ja jap këtë mundësi, përmes nismës socialdemokrate. Ka mundësi, unë kam gjetë një përkraje shumë të madhe, edhe jam e befasume me një energji shumë pozitive, pra me një energji edhe një disiplinë të hatashme, që Zoti Lima ja kishte ushtruar mbranda subjektit, edhe thjesht nuk janë njerëz pa njohur, sepse me ta edhe kemi filluar ish subjektin politik bashk. Pra shumica prej tyre janë ish kolegë të mi, që tash do të vazhdoj rrugtimin bashkë me ta. Po edhe përmendet disa herë çështën e programit, cilët do të kaloni në zgjedhjet e reja. Mund të shpalosni diçka çfarë përmban ky program? Nuk mund të me shpalos, sepse tash, do më thonë, është duke u hartu mirë, po unë jam e befasume për të mirë, sepse kom pa me të vërtet individ brenda profile shumë interesante, brenda nismi socialdemokrate, djem edhe vajzat të cilet kishin një përvojë të jashtëzakonshme. Disa prej tyre ishin në propozicione edhe komunale, ku ushtrojnë, do më thonë, aktivitetet edhe përgjegjësitë sa i përket edhe nivelit lokal. Mirë po, së bashki jemi të bëni punë shumë të mirë, tash do të afrojmë bashkë edhe me frontin, sepse do të bëhet një program i përgjithshëm, ku do të ofrohen më të mira të mundshme. Jemi ndani për sektoret, po besoj që Kosova ka me pas rastin, me pas një ofertë shumë të kafshme, jo ëndra, jo banesa për çiftet e reja, do të thotë diçka që s'është e mundur me realizu, sepse as shtetet më të fuqishme nuk i bojnë këto premtime, mirë po, thjesht premtime edhe veprime të kafshme që ka mundësi me realizu përmes këtij buxheti që e kem, pra jo me ëndruni buxheti pa kafshëm që është. Këto do të jenë shumë shpejt publike dhe besoj kira me shfaq së bashku. Gjitha partitë thonë se garojnë për vendin e parë, do dalin të parët, ju si koalicion, çfarë synoni, çfarë rezultate presni? Cili është targeti juaj? Targeti jonë është që të kemi një rezultat shumë të mirë dhe na të punu me pas një rezultat shumë të mirë. Ju e keni pa që me të vërtet besoj që komplet fronti opozitar e ka një prurje të re. Është interesant, do më thonë, ka profilet të ndryshme që e shpërfaqin dëshirë më ju bashku këti fronti. Kjo për neve ka shumë rëndësi. Ne do të kemi sukses edhe besoj që do të ketë një befasi, do më thonë, për mënyrën se si është të operu në teren. Prej ditës së parë, kur unë kam fillu, dhe me thonë, negociatat, e kom pa që këta ka një aktivitet të pandalshëm. Pra. Shuajtur koalicioni Pragut, zonja Izmaku, para se ti bashkohështit ju? Unë nuk mundem me më shpërfash në diskursin e portale, se shka, mirë po unë e shoni realitet. Portale, ka qenë. Nuk është, ju e dini se qëfa numri të votave ka pas nisma në zgjedhjet e kalume, pra edhe alianca, tash janë bashku me dhe dy subjekte tjera politike, mos harroni se ka edhe individ që kanë një reputacion dhe një përvojë shumë të madhe politike që për çdo ditë i bashkohen këtyre dhe ata. Kështu që nuk vjen në pikpyetje. Absolutisht jo. Do të jetë një faktor i rëndësishëm në skenën politike, për mua ka tepër rëndësi që një leadership siç është Zoti Limaj dhe të tjerë që kanë brenda nismë socialdemokrate do të jenë pjesëmarrës dhe do të jem pjesëmarrës aktiv ku vendit thjesht i ka mungu zoni i Zotit Limaj edhe potenca e madhe politike dhe fuqia që ka. Unë besoj që kjo ka me pas rëndësi edhe për vendin, sepse e dim që ka kryetar, do më thonë kemi pas kryetar partijë politike shumë brenda ku vendit, po lider nuk kemi pas, ma pak, veçanërisht për këto momente kur skenës politike, e kam thonë edhe në shumë media tash pas aderimit. Kjo ADN-ja e cila e ka përcaktu luftën shërimtare që na ka sjell, domethënë deri këto, i ka mungu brenda kuvendit të besoj që do të rikthehet fuqishëm edhe Kosova ka më përfituar pikë kësaj. Por edhe pi përvojave të mira që ka pas në institucion. Arsish se kur do të mbahen këto zgjedhje, vetëm do të thotë do dalë para zonja Izmaku, gara do të jetë vetëm për vendin e dytë, s'ka asnjë dilemë sipas tyre. Sigurisht që e thonë se cili subjekt politik ka të drejtë me thami, por në bazë të asaj që e shohim ka një dëshpërim shumë të madhë. Pra, unë i kom pa vetë antarësinë e vetë vendosjes, nuk e kanë atë ideal, mos sepse a ideal është shtri për to këtu i po gabimet e një pas njëshme. Mos harroni se votusit nuk janë naiv, do më thonë votusit i shohin se që ka pëndollë në skenën ndërkomtare. I kam pa që Kosova nuk e ka më atë imazhin që e ka pas, do më thonë, që është një faktor shumë pozitiv dhe shumë simpatik brenda Ballkanit. Na e dim që as armiqësia, as miqësia nuk ndodh politikë me qenë e përjashtme. Pra nuk prisim që
gjitha ato thjesht ato e kemi pas një lloj mbështetje që e kemi pas nga shtetet sot, nga shtetet e ndryshme ndërkombëtare, nuk po vrejt që është ajo, sepse kjo qeveri e ka shpërfaq një farë arrogancë në raport me aleatit tonë. Edhe këtu duhet me punu kogja shumë, do të punojmë së bashku në qeverisjen e re që me i largu këto dëmtime të cilat kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe. Edhe antarësia e VV-së ka pa këtë, edhe unë besoj që ka me reflektu me votë. Nuk e them komplet se ka me ndryshu, dhe me thonë, ka me ndryshu skena politike, mi po ka me pas një ullje shumë të madhe të përkrasve të cilat i ka pas. Më do të thotë se nuk të ndryshoj fare, sepse do të fitojnë sërish 50%. A mund të fitojnë sërish? A që bëndë shumë, zonja? Absolutisht jo. Une e shosë sot gjdo dete dhe në atakuj meqë dhe njëzë. Veçanërisht në 3 vite që kam qenë ju aktive në politike, kam pa që ka pas një orientim më subjektiv të njerëzve, kanë diskutu, pra nëse ti e ki jetën sot më të mirë në këtë qeverisje, lirisht votoje, edhe njëherë votoje. Nëse ti e ki një standart më të mirë të jetës, do më thonë, nëse ke pa që Kosova është fuqizu në aspektin ndërkombëtar, nëse ke pa që ki projekte ofrë ndërtesës ku jeton, ka një regulim më të mirë, ose qëfar do jetese, qëfar do qenje pozitive nëse ka ndullë në jetën tane, atëre vazhdoje këtë qeverisje, vazhdoje me votën tane, mirë po, unë e mendoj që ka me pas një ndryshim shumë të madhë, edhe një mentalitet komplet tjetër orientus të qytetarit. Do të votohen njëzit për cilët kam bindje që kam pas një zhvillem, kam sil një zhvillem, edhe ka ende për i tyre projekte të cilat sot i shohim si të vërteta, jo vetëm fjallë. Politika së është veç fjallë. Për qenë mund të shkoj e këj koalicion në zedet e radhës, kur të që mbana të zunjës? Me matematikë nuk që ndroj mirë, mi po, une kam një optimizm shumë të matë. Tu e pa punë në teren, pra është një punë e jashtë zakonshme, të cilën ka vite që se kam pa, pra me nëndeg, me deg, me fshatra, me shkolla, me komplet janë të orientum në fokus të një arritë të një suksesi madhë, po flasë për nismën social-demokrate, po të njëjtë në ko është dhe zote Aradina të e bo një punë të jashtë zakonshme, edhe forumi intelektual, edhe partia konservatore demokratet, e cila është, ju ka bashkargjit, pra e presim një rezultat shumë të mirë, edhe është të punu për këta. E presim një rezultat shumë matë mirë se sa në të kalumen. Zonë e Zmaku, të falendaj shumë për kohën dhe gati shmerin, me që i një rëkyjur aktivitetit politik, do të kemi rast herë tjetër për të diskutuar. Do të vi me program, herën tjetër, vesh ma herët më thyrë, shumë vonë. Të falendaj shumë, zonë e Zmaku, për falsifikimin e të dhënave biznesore të kompanisë, duke u bërë kështu presidenti i pari shteteve të bashkuarat Amerikës që dënohet për vepër penale. Ajo është shpallur vajtor në të 34 akuzat që rëndonin bitë. Për të arritur një akt gjykim, në vëjitej një zëshmëri mes antarve të jurisë. Trump, 77 vjeç, i ka mohuar akuzat dhe pritet të ankohet ndaj këti vendimi të kësaj gjykate. Të infonatës, ju falenderoj shumë për vëmendjen, bashkë dhe të shihemi sërish natën e mirë, mirëmbeqit.